Exactement, l'Albanie est alignée à 100%. La Serbie, par contre, Pikërisht, Shqipëria është trashëtuar 100%. Serbia nga ana tjetër, një vend kandidat për në Bashkimin Evropian, nuk i ndoqi sanksionet europjane. A e bezdis sadopak Francën kjo gjë? Est-ce que la présidence française A i bëri në ndonjë moment presion Serbisë, presidenca franceze e Bashkimit Evropian, që Serbia të rreshtohej me politikën europiane? La Serbie se rallie à la politique européenne? Alors, Atëherë, presionet janë të përhershme ndaj njërit dhe tjetrit, mbi këdo që nuk i ka adoptuar sanksionet. Ju përmendni Serbinë, por ka dhe shumë vende që nuk i kanë adoptuar sanksionet, dhe vende të rëndësishme, dhe vende që as e kanë dënuar agresionin. Mendoj veçanërisht për Indinë, për Kinën. Pra, Serbia, që të kthehemi, Por që nuk janë kandidat në Bashkimin Evropian. por Kina është megjithatë antare e përhershme e Këshillit të Sigurimit. Është e vërtetë që nuk janë kandidat në Bashkimin Evropian, por kanë marrëdhënie mjaft të qëndrueshme me Bashkimin Evropian. Kam parasysh këtu Indinë. L'Union européenne, notamment en ce qui concerne l'Inde, je veux dire, les pressions. Presionet aty janë, ushtrohen, por nuk është aq presidenca e Këshillit të Bashkimit Evropian ajo që i ushtron, sesa Bashkimi Evropian si grup në formatin Këshill L'Union Evropian. européenne en tant que groupe sous format Conseil européen. Le Premier ministre albanais, Kryeministri shqiptar Edi Rama kërkoi madje nga Brukseli që Serbia të kuptojë që mbi të të mos ushtrohej presion në mënyrë që Serbia të mos devijojë nga rruga europiane. pour qu'elle ne se détourne pas de sa voie européenne. Êtes-vous A jeni êtes-vous dakord me d'accord de ce... Roli im nuk është të bëj eksegez, interpretim tekstit të asaj që thot zoti Rama. Texte de ce que dit monsieur Rama, il est Ok, est-ce libre de que ses je- propos. Okej, po e riformuloj pyetjen. A duhet me qenë të mëshirshëm me Serbinë? Clément avec la Serbie. Qu'est-ce que Çfarë vous nën voulez kuptoni dire par kur faut-il thoni être duhet të jemi të clément qartë? Clément, Të Clément. mëshirshëm. Clément. Të mëshirshëm? La Serbie n'a pas la même histoire que... Serbia nuk ka të njëjtën histori si të gjitha vendet. Bon, Ne nuk nous ne jemi, sommes pas, nuk e shohim Serbinë si të nous shohim voyons pas Shqipërinë, la Serbie, si të shohim Suedinë comme apo nous si të voyons shohim Republikën l'Albanie, Çeke. comme nous voyons la Suède ou comme nous voyons la République tchèque. Je prends la nouvelle présidence. Po i marr et sipas la presidencës présidence qui aktuale dhe suivra asaj après. pasardhëse të Alors, Bashkimit après, Evropian. la question Çështja n'est nuk pas është me qenë të mëshirshëm, Je pense qu'en termes sepse de- çdo të thotë jesh i mëshirshëm në termat e politikës së Qu'est-ce que ça jashtme. veut dire être clément? La comprendre dans ce cas. Ta mirë qu'elle kuptosh ne në këtë suit rast pas les që nuk sanctions ndjek sanksionet europiane për shkak të lidhjeve specifike, speciale, historike, shpirtërore madje me Rusinë. Spirituel même avec la Russie. Mais peut-être que ça veut dire qu'il Po ndoshta kjo do të thotë që essayer de duhet të përpiqemi të comprendre kuptojmë pse nuk i pourquoi adoptuan ils n'ont pas pris les sanksionet sanctions për të gjetur pour mjete trouver që do t'i les bëjnë ata t'i les adoptojnë. moyens pour faire en sorte qu'ils puissent adopter les sanctions. Et je Dhe kam pense que përshtypjen c'est se tout është ce më shumë ky processus-là procesi që ne que nous favorizojmë. Est-ce que ça a gêné la France? Est-ce que la France est gênée par le langage de Monsieur Rama? A u ndje Franca e bezdisur nga gjua e kryeministrit shqiptar Edi Rama në raport me Europën? Ai tha, po doni për të mos cituar vetë një nga shprehjet e tij, Putini mund të jetë i smur ose jo, por as Bashkimi Evropian nuk gëzon shëndet plot. Expression, Poutine est peut-être malade ou pas, mais l'Union européenne non plus n'est pas en bonne santé. Alors, je me souviens très très bien de Shikoni, du propos qui a e kujtoj été shumë mirë tenu là, shprehjen à që u ce tha në moment-là. atë moment. C'était Ishte la gjatë konferencës së conférence de shtypit presse qui që a pasoi suivi takimin e 6 la vendeve të Ballkanit Perëndimor me 27 anëtarët e Bashkimit Evropian. Avec les 27. E përsëriti gjithashtu në Austri. Il a répété aussi en Autriche. E përsëriti Alors, gjithashtu në ça, Austri. c'est son propos, je le laisse libre. Moi, je pense que Shikoni, quand vous këto avez, janë shprehjet e tij, 27 është i lirë. États membres, ça Unë fait mendoj që kur kemi 27 vende anëtare, që nuk janë pak, që me vullnet të njëjtë miratojnë sanksionet ndaj Rusisë dhe pranojnë që në fund të mbyllet rubineti i gazit dhe thonë, ok, po ndalojmë edhe naftën ruse. Unë mendoj që situata nuk është edhe aq e keqe. pétrole russe, je pense que la situation n'est pas si mauvaise. Il a dit dans un autre contexte, il a dit dans le contexte du refus. E tha në një kontekst tjetër. E tha në kontekstin e refuzimit bullgar për të hequr vetën ndaj Maqedonisë Veriut deri në atë pikë sa Ministria e Punëve të Jashtme e Bullgarisë tha, po e citoj, Je cite, ce n'est pas la première fois que nuk nous është hera e entendons parë des që ne dëgjojmë cilësime të rënda dhe thyese të paprovokuara. des insinuations vicieuses. Insinuatat e mbrapshta në një regjistër kaq të ulët gjuhësor nuk mund të justifikohen më me tiparet e karakterit dhe mungesën e aftësive europiane të komunikimit e tjera e tjera. Européenne en communication, etc., etc.
Alors, je vais pas entrer dans une Atëherë, controverse. nuk do futem në një debat mbi marrëdhëniet bullgaro-shqiptare. Ky nuk është roli im. C'est pas mon rôle. Depuis, il se trouve que les Bulgares ont Plus që nga i moment rezulton se bullgarët e kanë hequr veten, e dini besoj. Pra nuk dua të futem në vlerësime përcaktuese të tipit kush tha çfarë apo kush bën çfarë. Et qui fait quoi? Je comprends mon point. E kuptoj. Ajo që doja të thoja është nëse zoti Rama është i ashpër me Europën. Est-ce qu'il est dur? C'est une question Është i ashpër. Është një çështje e komplikuar. Là encore, c'est est-ce qu'on a Sepse edhe një herë, a mund ta fusim est-ce qu'on a à être a mund të jemi të ashpër apo të butë? Tout à l'heure vous parliez de Clément à propos de Pak më parë ju folët për të qenë të mëshirshëm në raport me Serbinë. On n'entre pas dans des catégories. Mendoj që janë çështje që nuk hynë në kategoritë e politikës ndërkombëtare. Janë më së shumti kategorizime që lidhen me emocionalen dhe psikologjikën, nuk lidhen me marrëdhëniet mes Ça pas shteteve. entrer en ligne de compte sur les relations entre États. Kur Kur ta kemi konferencën e parë ndërqeveritare? Peut-être très bientôt. Ndoshta shumë shpejt. Peut-être Shumë très shpejt. bientôt. Ok. Inshallah. Inshallah. Inch'Allah. Inshallah. Comme si Dieu le veut.